Në kushtet kur pika kalimit kufitar në kapshtiz vazhdon të jetë blokuar dhe pika tjetër doganore në kakavi pritë të reduktoj revizjet, në qafthan është rritur fluksi hyrje daljeve. Vetëm gjatë 28 orëve të fundit nga Shqipëria në drejtim të Macedonisë Veriu dhe Nasiltas, kanë lëvizur 7.121 shtetat shqiptarë dhe të huaj. Për të përbaluar fluksi në rritë në qafthan, policia në 2 ditët e fundit ka punuar me 6 sportele, 3 në hyrje dhe po kajqë në dalje. Ndërkohë mësohet se numri i sporteleve në dalje mund të rritet.